Përshëndetje të gjithve, unë jam Dori Taqi dhe sot do ndaj me ju një meditim sa I përket vetvlerësimit të vetes. Nëse dëshironi të ndërtoni vetvlerësimin tuaj, atëherë është shumë e rëndësishme që të doni veten tuaj çdo ditë. Shumë njerëz nuk e praktikojnë ndërtimin e vetvlerësimit çdo ditë sepse nuk e kuptojnë se është diçka që ata mund të mësojnë ta bëjnë. Pavarësisht se çfarë përvojash kanë patur në jetën e tyre. Çelësi për fillimin e procesit është që të pranosh se vetvlerësimi, ose e thënë ndryshe dashuria për veten, është një farë që rritet nëse e ujit. Një nga gjërat me cilat ne luftojmë shumë në jetë është që t'jemi të vërtet me veten tonë. Kur jemi të lënduar nga e kaluara, ndonjëherë ne fshehim një pjesë të vetes që mund të mbrohemi që të mos lëndohemi përsëri. Të duash veten është të praktikosh për ta dashur veten. Dhe kur ti e praktikon dashurin për veten, ti zhvillon një besim të caktuar që të afron me veten tënde të vërtet. Asnjëherë mos harroni se ju jeni një shpirt unik dhe I bukur. Ju lutem rehatoni, uluni ose shtrihuni diku ku të jeni të qetë dhe fillojmë me meditimin për ndërtimin e vetvlerësimit. Asnjë person, vend apo send nuk ka fuqi mbi mua nëse nuk e jap unë. Sepse unë jam I vetmi mendimtar në mendjen time. Unë kam liri të pamas në atë që mund të zgjedh se çfarë të mendoj. Unë mund të zgjedh të shoh jetën time në mënyrë pozitive, në vend që ta ankohem ose zëmërohem me veten ose njerëzit e tjerë. Ta ankohesh për atë që nuk e ke, nuk është një mënyrë për të përballuar një situatë. Pasi, ajo nuk ndryshon asnjë gjë. Kur e dua veten time dhe e gjej veten në mes të një situate negative, unë mund të them, unë jam e gatshme ta çliroj modelin në ndërgjegjen time që kontribuoj në këtë gjendje. Unë kam bërë zgjedhje negative në të kaluarën, por kjo nuk do të thotë se unë jam një person I keq. Dhe as nuk kam ngecur me këto zgjedhje negative. Unë lëshoj gjykimet e vjetra dhe e dua veten pa kushte.